informacionet që ndoshta nuk janë adekuate për ta. Pa tjetër, edhe gjatë komunikimit dhe bashkëbisedimit edhe me mësimdhënësit sot, ne mund të kuptojmë që kanë shumë vështërsi në menaxhimin e orës mësimore, pikërisht për shkak se fëmijët nuk janë mjaftueshëm të fokusuar dhe nuk janë të përqendruar në marrjen e udhëzimeve të cilat jepen brenda një ore mësimore, siç e tha ju nganjëherë relativisht shumë e shkurtër për shkak të shumë faktorëve, ndër të tjera për shkak të numrit të madh të nxënësve dhe orëve specifike. Fike, cilat shkollat i përcaktojnë, orare cilat ata i përcaktojnë, dhe shohim që fëmijet nivelin e fokusimit e ka njash zakone shumë të vogël dhe interesimin gjithsesi, gjithashtu e kanë shumë të ullet për të ndëgjuar apo për të marrë informacionet të cilat janë të domosdoshme për ta, sepse në një pjesë shumë të madhe të rasteve janë shumë të përqendruar nga informacionet apo përmbajtjet të cilat ata i marrin në rrjetet sociale, respektivisht në TikTok.